privilege to come to this area and which has been built by you. Not only for the people of Albania, but as a tourist center for the whole world. So I can say you are the real role model. We are real role model. I am afraid of shaking hands with you. I am home now. You are the big person. Always. Janë sportistë të brezave të ndryshëm. Kanë ata që se njohin nga afër njëri tjetrin, veç nga rezultatet sportive. Dhe ishte pikrisht kjo mbrëmje që i bashkoi. Ishin 28 vjet ekipi i mundjes studentit. Muhamet Malo, që në rinin e tij jetë shenjat e një sportisti me vlera në këtë sport. Dhe këtë tregoi më njëherë me ekipin e të rinjve kur u shpall kampion kombëtar për 3 vitet 1973, 74 dhe 75. Ndje për detyrë, domethënë që meqë un jam sot të detyrë të bëj diçka. Neve kena kaluar kohën tonë më të bukur në këtë sport, do të thonë rinin tonë. Kena fillu sportin në pallon të shkurtra, edhe e lam atë kur ne ishim, ja, me dy fëmijë. Si puna ime, do të thonë, gjithë që e lam sportin të tillë ishim. Do të thonë, ne ishim ata që kur takoheshim me njëri tjetrin, diskutonin probleme fëminore dhe ne ishim ato që para se me lënë sportin diskutonin probleme familjare. Juroj mirëseardhjen të gjithëve në këtë ceremoni solemne. I nderuar doktor Madhu Krishan, kryetar i Akademisë Universale Botërore të Paqes, i akredituar në OKB, BE dhe SHBA, kryetar nderi i misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet. I nderuar doktor Shefki Hysa, kryetar i misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet. I nderuar zoti Muhamet Malo, misionari i paqes dhe kushëtar nderi i misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet. E nderuara zonja Miranda Malo, bashkëshorte e zotit Muhamet Malo. I nderuar zoti Viron Bezhani, presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar. I nderuar zoti Vladimir Gjonaj, drejtori i sporteve në Ministrinë e Arsimit dhe Sportit. I nderuar zoti Klajdi Malo, zëvendës presidenti i shoqërisë Top Start. I nderuar zoti Leonard Koçi, drejtori i përgjithshëm. I nderuar zoti Niko Gjyzari, kryetar personal i zotit Muhamet Malo. I nderuar zoti Durim Hakrama, drejtori i përgjithshëm i Dajti Express. I nderuar zoti Edmond Çela, drejtori i Telesportit. Të nderuar zonja dhe zotëri, një njeri i nderuar dhe një titull i lartë na mbledhin sot paradite këtu. Zoti Muhamet Malo do të marrë titullin Doktor Honoris Causa, si leadership në edukimin e sporteve dhe menaxhim. Titull i propozuar nga Misioni Diplomatik për Paqe dhe Prosperitet, dhe që do t'i dorëzohet pas pak nga Akademia Universale Botërore e Paqes, me kryetar doktor Madhu Krishan. Titulli doktor honoris causa është një vlerësim shumë i lartë që i akordohet personaliteteve nga gjithë bota.
Me këtë titull çmohet, vlerësohet dhe nderohet kontributi që këto figura japin në vendet e tyre. Po kush është Muhamet Malo? Ky emër ka qëndëruar dhe njohur i sportit, medias dhe biznesit në Shqipëri. Zoti Malo ka lindur në Tiranë më 13 maj të vitit 1957. Gjatë viteve 1971, 1977, ka filluar aktivitetin e mundjes me klubin sportiv studenti. Nga viti 1977 deri në vitin 1979, Zoti Malo ka qenë mundës me klubin sportiv Partizani. Në periudën 1979 deri në 1990, ka vazhduar aktivitetin e mundjes me klubin sportiv studenti. Në vitet 1992 deri në vitin 1996, ka shërbyer si president i Federatës Shqiptare të Mundjes. Nga viti 2005 në vazhdim, është president i Shoqatës Kombëtare të Mundjes Shqiptare. Nga viti 2008 në vazhdim, është president nderi i Federatës Shqiptare të Mundjes. Aktualisht zoti Muhamet Malo është president i shoqërisë Top Star Ça, president i televizionit Telesport, president i kompanisë Dajti Express. Zoti Malo është kontribues dhe donator në aktivitete kombëtare dhe ndërkombëtare të sportit shqiptar, të shumë federatave sportive, veçanërisht në sportet e rënda, peshngritje, judo, mundje, atletik e të tjerë. Sponsorizues i organizatave të jetimëve, të të verbëve, paraplegjikëve dhe të gjithë njerëzve në nevojë. Për këtë arsye është dekoruar dhe vlerësuar nga organizma të ndryshme kombëtare dhe ndërkombëtare. Titujt sportiv që janë afërduar zotit Malo janë: në vitin 1982, mjeshtër sporti. Në vitet 1981-1982, kampion kombëtar për pesha 82-90 kg me stilin greko-roman. Gjithashtu ka qenë disa herë fitues i Kupës së Republikës. Në vitin 2004, zoti Malo është dekoruar nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar për Sportet dhe Median. Në vitin 2006, është dekoruar nga Federata Europiane e Ngritjes së Peshave dhe shumë federata të mundjes. Është vlerësuar me titullin Deri i Mundjes Shqiptare. Gjatë viteve të fundit është nderuar me mirënjohje nga shoqata e të verbërve me motivacionin për ndjeshmëri të thellë humane ndaj personave të verbër. Mirënjohje nga Federata Shqiptare e Atletikës për kontributin e dhënë në realizimin e maratonës në Tiranë. Mirënjohje nga shoqata e jetimëve si përfaqësues dinjitoz i biznesit shqiptar për kontributin e çmuar në ndihmë të personave në nevojë, në veçantë ndaj fëmijëve jetim. Certifikat mirënjohje për kontributet veçanta ndër vite për krijimin, konsolidimin dhe ruajtjen e vlerave më të mira të shkollës Bajram Curri. Nga Lidhja e Pensionistëve të Shqipërisë, pensionistët ju sjellin juve zoti Muhamet mirënjohje dhe respekt për ndihmën e pakursyer dhe kujdesin që ju tregoni për pensionistët e sëmurë. Mirënjohje për kontributin dhe mbështetjen e fuqishme ndër vite për sportin e judos në Shqipëri. Instituti Kombëtar i Integrimit të Jetimëve Shqiptar jep titullin simbol i vlerave humane. Kur flasim për sport, flasim patjetër për pasqyrimin e tij. Dhe emri i parë që të vjen ndërmend është Telesporti. Ftoj drejtorin e Telesportit, Edmond Çela. Përshëndetje. Sigurisht që edhe të parë duhet të falenderoja për pjesëmarrjen e gjithë personalitete të shquar nga gjitha fushat e jetës. Në këtë ditë të shënuar jo vetëm për atë që ne jemi mësuar ta thrasim thjesht shefin jetën e përditshme, por që sot mendoj që e meriton të titullohet doktor zoti Muhamet Malo. Jam munduar të sjell të përmbledhur disa rrjeshtë nga historiku jo i shkurtër i telesportit ndër vite, i cili sigurisht ka kaluar në gjirin e tij mjaft personalitete të shquar atë botës medias dhe jo vetëm. Gjithë dhe sot kam derin që të të bëjmë të prezentim. Telesport ka nisur transmitimet në gusht të vitit 2001 dhe fillimisht si një televizion i vetëm ose i pari sportiv në Shqipëri, konsideroi një nga sfidat më të vështira për të operuar në një fushë që ishte akoma e pashkelur. Ishte një televizion tematik i veçantë, megjithëse transmetime sportive si fleshën informative dhe edicionet e veçuara filluan të rrehen nga audienca e publikut shqiptar, dashamirësit e parë kryesisht ata të sportit. Hap pas hapi filluan dhe edicionet e rregullta informative, emisionet e para të një televizioni që po linte. Viti 2002 shënoi
Një tjetër hap gjigant në historinë e tregut mediatik dhe ekrani sportiv kthehet në një nga ekranet më popullore në vend. Lokalet, ekranet e mëdhenj, shumicën e kohës siglohen në logon e këtij kanali. Publiku ndoshta I lodhur nga monotonia e televizioneve dhe e pushtuar nga politika e kohës, filloi të gjejë një arktim dhe një frymë të re në tregun e medias shqiptare. Nisën transmetimet e përjashtme duke treguar se dhe një herë duke vërtetuar që televizioni sportiv mund të prodhojë, mund të argëtojë, informojë dhe zbavisë publikun shqiptar. Telesport promovon dhe bën të njohur sportin shqiptar, kështu që ekrani sportiv ka hedhur bazat për të qenë një prej televizioneve më dashur për shikuesit. Ka investuar në mënyrë të tillë që të jetë një faktor I rëndësishëm të ketë vendin e tij të veçantë në tregun mediatik. Telesport deri në vitin 2007 gëzonte mbi 75% të shtrirjes territoriale në Shqipëri. Sigurisht mbas ndryshimeve dhe përshtatjes me rregullat e tregut ne u kufizuam në një televizion rajonal bazuar dhe në ligjet fuqi, por kjo nuk është se duke e kufizuar edhe në katër prefektura. Por kjo nuk është se uli famën, audiencën e këtij kanali I cili me gjithë këtë arritje do zotronte mbi 70% popullsisë të vendit. Auditori Telesporti përfshin gjithë grup mosha, duke bërë të mundur që në ekranet e tij të gjejnë interesat përbashkëta kategoritë të ndryshme njerëzish si fëmijë, moshat mesme dhe të moshuarit. Bazuar kjo dhe në gamën e gjerë të transmetimeve që ne kemi arritur të rangut kombëtar dhe ndërkombëtar. Po të rinë përmendim këtu nuk do të hajë shumë kohë sepse transmetimet e telesporti kanë qenë vërtet të shumta, ato duke përmendur nga ato më prestigjioze botërore siç janë kampionatet, eventet botërore të futbollit apo Liga e Kampionëve, Pekin, Olimpiada e Pekinit 2004, njësoj kampionatesh kombëtare të vendeve europiane e tjerë, por për mos ngrënë kohë, do doja të dilja që dhe sot misioni I telesportit mundohet të qëndrojë lart dhe me përpjekjen e një stafi të vogël, por që vazhdon të besojë tek vlera dhe tek motoja e sportit, vazhdo të mbështes kryesisht sportin nga vendi, duke I referuar aktiviteteve të mundjes, kampionatin e basketbollit, voleybollit e të tjerë në radhë. Kjo ishte ajo që kisha përgatitur unë për I vërtetës, nuk është se jam shumë I penës, më tepër më pëlqen ta konsideroj veten pushës, po kjo ishte e tjerë që batut, megjithatë, ju falenderoj. Në plane personale doja të thoja dy fjalë sepse nganjëherë ndoshta këto fjalë të ndjera vijnë edhe më natyrshëm edhe nuk ka nevojë për shumë pen. Unë me shefin me këtë institucion jemi tashmë të lidhur prej plot 12 vjetësh dhe sigurisht në këtë rrugtim gjatë do kishte jashtëzakonisht shumë për të folur edhe për të veçuar dhe të duaj një, nuk e di, do duhesh ndoshta orë tëra për të treguar ato emocionet vërteta dhe që ne kemi përjetuar gjatë kësaj periudhe. Si në planin profesional, ashtu edhe në aspekte tjera ku ne vërtet na si një djalosh I ri që kanë filluar punën në këtë kanal prestigjioz, më është dashur mësoj shumë dhe në planin personal dhe planin shpirtëror nga një njerëz që vërtet gjatë gjithë kësaj periudhe ka kontribuar jo vetëm në atë fushë ne dhe përfaqësojmë sportin, por në të gjitha fushët e jetës duke qenë pranë komuniteteve më nevojë dhe njerëzve më nevojë të kësaj shoqërie. Patjetër që është një nga rastet e rralla për të veçuar, patjetër është një nga rastet që na nderon dhe që do doni vërtet që në shoqërinë tonë kishim sa më shumë personazhe të tillë si zoti doktor Muhamet Malo. Për ta mbyllur, do doja të thoja që sigurisht në këtë pemë të madhe që përfaqësohet në logon e Zotit Muhamet Malo, gjatë rrugës ka pasur shumë ndoshta gjethe që kanë rënë ose degë që janë tharë, por ajo që ka është më rëndësishme është që ato krahët e vërtetë të shëndetshëm janë aty, kanë qenë gjithmonë dhe besoj që do vazhdojnë të jenë për të përkrahur këtë mision kaq lart dhe kaq sublim siç është ky I Zotit Muhamet Malo. Ju falenderoj për vëmendjen.
Zoti Muhamet Malo është vlerësuar nga shumica e federatave shqiptare të sporteve. Federatat e integruara në Komitetin Olimpik Kombëtar Shqiptar. Ftoj presidentin e këtij komiteti, Zotin Viron Bezhane. Të nderuar të ftuar, I nderuar Zoti Muhamet Malo. Për mu, është një kënaqësi e jashtëzakonshme të ndodhem sot në këtë sallë në këtë festë të madhe me dukurimin e një nga njerëzve më të shquar të sportit. Ajo që është me veçanta është se Zoti Muhamet Malo jo vetëm ka qenë njeri, miki jon, shoki jon, ose mund të themi një kontribut si jashtëzakonshëm për sportin, por ka qenë mbi të gjitha dhe një manager I mirë edhe në administratë, por njëkohësisht edhe në biznes. Arriti të bashkoj këto dyshina, të cilat për ne janë mjaft domethënëse. Ajo që I mungon sot sportit shqiptar, me Muhamet Malo, me të vërtet, do të ngelet në zemrat tona një njeri I madh, një njeri që kontribon jo vetëm në fushën e sportit, por edhe në shumë vende të tjera. Dhe kjo, me të vërtet, ka një domethënë të madhe. Të bashkosh këto dyshina, në të cilat I mungon sot sportit shqiptar, është një thënë e madhe. Ne I urojmë Muhamet Malës me të vërtet në emër të Komitet të Sport, në emër të Komitet Olimpik, me të vërtet një jetë gjatë dhe të lumtur dhe I urojmë gjithmonë suksese të vazhdueshme. Një titull I tillë është një nder jo për Muhamet Malën, por është një nder edhe për ne, për miqtë e tij, për shokët e tij. Ju falenderoj. Një surprizë gjen tani nga vajza e Zotit Muhamet Malo, Perla. Kur jemi afër Dajtit, jemi më afër Zotit. Ftoj Durim Hakramën, drejtori përgjithshëm I Dajti Ekspres na flas pak për teleferikun, këtë vepër të mrekullueshme që shqiptarët më në fund e kanë. Të nderuar pjesëmarrës, ju uroj miqardhjen sot në këtë ditë të shënuar. Është një ditë vërtet e mbushur plot me emocione. Klasisht për teleferikun apo për kontekstin turistik Dajt Ekspres, nuk është shumë e vështirë, kjo është një investim që flet vetë, flet që në momentin që ngjitesh, flet edhe gjatë rrugës që ngjitesh për ndajt në atë teleferikë dhe me një pamje panoramike shumë të bukur, por flet edhe kjo kompleks të lartë që është vërtet me shumë vlera. Dëshira për të patur teleferik për pasagjerë edhe në vendin tonë ka qenë e hershme. Në vitin 1981, Ministria e Industrisë Minierë organizoi dhe dërgoi në Austri një grup specialistësh të përbërë nga 3 inxhinierë pyjesh, një inxhinier mekanik dhe një profesor që jepi lëndin e teleferikut në Fakultetin e Pyjeve. Ministri I tjerave, grupi vizitoi dhe kompaninë më prestigjioze të teleferikëve për pasagjerë të Majer, të cilës ju paraqit një projekt për një teleferik në malin e Dajt. Kosto e prodhimit të instalimit në atë kohë ishte 4 milion dollar, pra që ishte një fantazi për atë kohë. Me ardhjën e demokracisë dhe krijimin e mundësive për investime, u ringjall dëshira dhe ëndra për instalimin e teleferikëve për pasagjerë në parkun kombëtar të Dajtit. Teleferiku që ishte vepra e parë këtij lloji në vendin tonë, në një kohë ku nuk kishte ngjerë vend në Europë apo në vende të fqinjë si Malizi, Maqedoni, Greqi, Bullgari, pa teleferik për pasagjerë.
Grupi punës zodi trasen e soshme që I përgjimë së një këtë edhe nga anë teknologjike, ashtu edhe nga pikpamja sociale. Për projektimin, prodhimin dhe instalimin brenda të gjitha standardeve europiane, u zgjodh naturisht kompania më prestigjioze në botë, Doppelmayr se Bahen KMBH. E themeluar në vitin 1892 me një ekip specialistë punonjësh të kualifikuar prej rreth 600 personash. Kompania ka instaluar në 68 vende të botës, mbi 8000 teleferik për pasagjer. Në Austri 2023 të tillë, në Japoni 1662, në Zvicër 1123, në Gjermani 602, në Amerikë 381. E duke vazhduar edhe në vende të tjera si Rusi, Kinë, Ukrainë, Nepal, Zaire, Liban, Ekuador e tjerë. Specialisti Doppelmayr që u thirrë për të gjykuar për trasen e zgjedhur prej nesh, e konsideroi atë si më optimale. Të gjitha punimet kërkon një investim tepër të madh. Fillimisht mbahej shpresa se mund investoshe nga një bank apo komuniteti evropian. Mirëpo, ëndra shqiptare për instalimin e teleferikut në Dajt u bë realitet vetëm me angazhimin e shoqërisë Top Start QA të zotit Muhamet Malo, I cili mund të konsiderohet si shpëtimtari I teleferikut të sotshëm. Sepse nga kompania na u vendos kushte që në rast të mos përballimit të pagesave respektive, elementet e prodhuar do të mbeteshin tonë kompanisë austriake dhe pastaj do të transferoheshin diku tjetër. Në bisedimet e zhvilluara në Austri nga zoti Malo me drejtorin ekzekutiv të kompanisë Doppelmayr, edhe me ekipin projektues u krijua besimi dhe garancia që solli në përfundimin me sukses të teleferikut. Presidenti I shoqërisë Top Start QA sqaroi dhe përcaktoi të gjithë modalitetet e zhvillimit të punimeve dhe të marrëdhënieve me dy shoqëritë. Investimi të është ishtë privat për 6.5 milion euro I zotit Muhamet Malo. I kësaj vepre të tepër unikale, jo vetëm nga fakti që është I pari investimi këtij lloji në fushën e turizmit, të rekreacionit, të mbrojtjes së natyrës dhe të biodiversitetit, por edhe nga fakti se si rrugë ajrore për transport njerëzish ka specifikën e vet. Teleferiku ka krijuar një ndërim të banorëve të vendit dhe të huaj që kanë ardhur gjithmonë e më shumë për ta frekuentuar malin e Dajtit dhe ndërtimet turistike që e shoqëron. Ndërtimet karakterit turistik si kuda belvedere, hotel, balkoni I Dajtit, gjilbërimi rrethues, shtrimi rrugësave apo që I ka çuar investimin zotit Malo vlerën 90 milion euro e ka kthyer malin e Dajtit në një qendër tipike turistike, rekreative të frekuentueshme nga të gjitha moshat. Me projektet e reja të iduhura nga kompania Zotit Malo, që do të përvajsojnë investimin e ri prej rreth 5 milion euros, do të bëjnë parkun kombëtar të Dajtit në të vërtet një qendër turistike të frekuentuar nga nxënës të shkollave, të rinj, të reja, qendra pune, sportist, alpinist, skiator, patinator dhe turist nga të gjitha vendet në të gjitha stilet. Ju faleminderit. Njerimi e trishton Muhamet Malon, I vret syt. Ajo është gjithmonë pranë njerëzve në nevojë, bashkë me bashortën e tij Mirandën, nuk mungojnë asnjëherë nga aktivitetet me qëllim humanitar. Aktiviteti tyre humanitar shkon rregullisht në ndihmë të azileve të pleqshëve, jetimëve, personave me aftësi të kufizuara, veçanërisht për grupin e të verbëve dhe paraplegjikëve. Ftoj zotin Ilir Çumani, drejtori I përgjithshëm I Institutit Kombëtar të Integrimit të Jetimëve Shqiptar. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje zoti Madhu, zoti Hysa, princi Leka, të ftuar. Do të them vetëm dy fjalë sot, si një detyrim që kam për zoti Malo. Nuk kam përgatitur fjalim, të fjalë që të rrithërë të therit, sepse të janë fjalë që bërën thjesht nga zemër e mira vogluzhve, të mirë e tim, që kam parë dorë në ngrot dhe zemën bujare të tine ju të madhë dhe këtu janë me një obligim institucional për të përcjellë mesazhin tim për vlerësimin që I bëhet këti njeriu që ka një vlerë të jashtëzakonshme në mjedisin tonë shoqëror por dhe atë publik në fusha të ndryshme në profesionin e vetë sportist si aktivist I shoqërisë civile si njëri humanist dhe ajo që unë duhet të temë sot që pak të parë u prisja përjasha me profesor Zhigulahën që sot shëgjërës shqiptare I mungojnë modele të mira
modele si Muhamet Malo, për cilat shoqëria shqiptare I ka nevojë të ketë pranë në gjinë e saj. Sot Shqipëria është një vend zhvillim, është një vend që nuk I mungojnë trashëgimia, tradita, kultura, akt e voluntarizmit, por me sa duket kjo periudhë e tranzicionit ka krijuar ca ndeqje dhe ca shpresëzime të një klase të kapitalizuar shoqërisë shqiptare që era herës shfaqet edhe agresive, edhe arrogante, edhe në luftë për të mbijetuar, pjesë e së cilës jemi të gjithë ne që jetojmë bashkë ta, po ajo që mua më vonë përshtypje është se ka pikërisht të kjo klasë edhe njerëz si Muhamet Malo që janë të madhërisht në thirrsinë e tyre, janë njerëz të mëdhenj në çështjet e tyre të filantropisë dhe të humanizmit, dhe më kujtohet 30 vite të shkuara një histori shumë interesante në rrethinat e Athinës, një grua banimirëse e panjohur nga trafikut e lagjes, çdo mëngjes vitej me makinën e saj dhe shkonte deri në derë në kasonet e tyre të varfër dhe linde në një torbë me ushqime dhe me veshrafi, e cila kur nuk e deklaroi emrin e saj, kur nuk u publikua dhe ta të varfër ndjenin dita ditës atë për kujdesje të kësaj përmirëseje, e cila edhe kur dik askush të premore verse kush ishte. Një model të ngjashëm si kjo unë do të cilja zotin Muhamet Malo, i cili në gjithë aktet e ditë bamirësisë kur nuk ka dashur të publikohet, kur nuk ka dashur të përmendet emri, a ishë më shumë se askush tjetër i pranishëm në aktet e bamirësisë në ndim të njerëzve në nevoj, dhe për të arsye vjetë në kuadrin e një qingëtori të pavarësisë dhe të një qingëtori të jetimoreve të Shqipërisë, ne të apëm të parë në ekspozitë në këtë qytet të rruga pedonales dhe krahas bamirësve të mëdhenj të shekullit që lan pas, në gjumë të tyre prezentoheshe dhe figura dhe emri i këtij njeriu që ju e keni në mes, ne e keni në mes nesh dhe në kam mbledhur sot. Dua ta lidh dhe një fjalë që të them diçka që sot shoqëria shqiptare buan edhe nga aspiratat edhe nga idealet. Por unë e bindur që ne i kemi ato, i kemi me shumicë, por duhet i menaxhojmë mirë ato. I menaxhojmë pikërisht nëpërmjet shembujve të tillë që i sillim këtu dhe këtë vlerësim që i bëhet sot nga ky institut prestigjioz është pak i vonuar tash pak më parë si me shaka, por ai e meriton më herë Zoti Malo. Dhe duke mos e ruajtur sekretin, përsëri Federata e Paqes Universale me status të veçantë nga Kombet e Bashkuara, antarës së cilës jam unë, këtë ditë ka marrë një propozim që Zoti Malo të shtallet ambasadori paqes. Dhe fundit, dhe thoshe që shoqëria, shteti, të gjithë neve i kemi një poshtë madh të njeriu. Dhe ne në ta mënyrë të është problemë me respekt dhe një njëri. Për të vazhduar edhe pak me humanistin Muhamet Malo, thras këshilltarin e tij personal, zotin Niko Gjizare. Të nderuar pjesëmarrës, titulli prestigjioz që jepet Muhamet Malos ambicion diplomatik është një vlerësim shumë serios që i bëhet këtij personaliteti, jo vetëm në fushën e sporteve, por në të tëra fushat e jetës. Është një personalitet që spikat jo vetëm në fushën e sporteve, për cilën merr këtë titull, por një personalitet që spikat edhe në fushën e biznesit. Është një njeri me zemër të madhe që ka një vizion shumë të qartë për vendimtarinë e bizneseve që ai menaxhon, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, qoftë në Montenegro. Është një njeri që di të zgjedh
stafin drejtues të për mendimin tim që ky është një sukses I tij, I cili I vlerëson I krijon kushtet të përshtatshme që biznesi të eci në parametrat e vet. Ka po ashtu një vizion shumë të qartë në mazenin me shtetin. Unë që kam disa kohë që punoj me Muhamet Malon si bashkëpunëtor, kam gjetur tek ai të tilla parametra për të cilë lejojnë që biznesi të eci në rrugë të drejtë si mbas lejeve të tia. Muhamet Malo është dhe një familjar I shkëtyer, sepse ai është një bashkëqort shëmëllor, një baba I shkëtyer dhe një gjysh I mirë. Unë duke mbyllur me kaqë se edhe ne bashkëpunëtorët e ti jemi krenar për të vlerësim që I bëhet Muhamet Malës, I cili e meriton plotësisht. Unë e uroj që me gjithë se sot mbush 57, 27 nuk e di po, 27 nuk e mbush, të uroj jetë gjatë, suksese në punën e tia dhe ky vlerësitim dhe jetë një hap I mëteshëm që të demonstroj ato vlera që Muhamet Malo I paraqet të tëra fushat. Suksese dhe urime, Zoti Muhamet Malo. Dramaturgu I njohur Rushdi Pulaha është shnik I ngushtë I familjes Malo. E ftoj për të ndarë me ju impresionet e tij. Është era e parë që detyrohem të flas me letër. Për të vërtetë arsye se pa letër do të mbaja deri nesër mëngjes. Do të afrohem për Muhamet. Për të në shkurt, ka përmbledhur disa nga ato shumë impresione dhe mendime që kam për mikun tim për doktor Malo. I nderuar Zoti Muhamet Malo, I dashur miku im. Na kemë ndërruar sot për të nderuar dhe uruar për dy gëzime të mëdha. Të urojmë jetë të gjatë në qindë vjeçare me shëndet, varësi e dashuri pa fund me familjen dhe gjithë të dashur dhe tu, të t'japim dhe urimin tjetër për nderimin e madh që të bëhesh me titullin e lartë dhe shumë fisnik që na bën krenar jo vetëm ty dhe familjet, por dhe të gjithë miq, shok dhe dashamirës e tu. I dashur me, ndasje e ke marrë me kohë bekimin e Zotit dhe të qitëve njerëzve që u fjallën në shpirt me shpirtin, sot po bërë një bekim më të madh nga OKB-ja, si misionari madh I bamirësisë, të shpirtë madhësisë dhe bujarisë tënde. Për paqe nuk ka nevojë vetëm ata që janë në luftë me armikun, po për paqe në shpirt kanë gjithë nevojë edhe ata që janë në luftë me varfërinë, me mbjetesën, me plagët e trupit dhe shpirtit. Dhe ti dashur mik, ke dhënë dhe vazhdon të japësh pa kursim këtë paqe qindra e qindra njerëzve që e kanë nevojë për një mbështetje të tillë. Unë si shumë prej jush, mendoj se e njohim shumë mirë mikun tonë Muhamet Malo. Nuk është e vështirë ta njohësh Muhametin, nuk është fare e vështirë, se shpirti I tij është si një libër I hapur dhe I shkruar shumë thjesht. Vetëm se një faqe e këtij libri shpirtëror e kemi tepër të vështirë ta lexojmë, sepse ai e mban të fshehtë. Dhe pikërisht këtu është edhe vetëm një mosmarrëveshje kontradikt që unë kam me këtë burrë. Nuk më tregon shumë dhe nuk më lejon të shkruaj për veprimtarinë e tij bamirës. Nuk do buj, nuk do reklam, nuk do publicitet, sepse ndihma e dhënë me shpirt nuk duhet të shkruhet thot me ti. E pra e kam fjalën tek ajo paqja e shpirtit të metit që nuk e lexojmë dot. Por sepse shumë gjëra ai nuk I shkruan, mbarëse mjaft të tyre dhe I ka harruar. Po ja që nga shkruar edhe në librin e ndritur të Zotit dhe në librin e madhe të ndritur të OKB-s që nderon njerëzit e shquar që duhet t'jenë modele për shoqërinë njerëzore. Dhe me rëndësishmi ajo pra që e shkruar në mënyrë të pasqyrshme në zemra dhe qindra dhe mira njerëzve në vajtar të cilët me bujari dhe shqipëmarësin e ti ky buri ka ndihmuar për të ka përzuje për shqipësit e jetës së përditshme apo për të përvalluar së mundjet e tyre, duke u dhenë vetëm
do të mos u dhënë vetëm para për bukë dhe ilaçe, por mbi dita u ka dhënë diçka më të madhe. U ka dhënë shpirt nga shpirti i tij për të gjallë besim dhe për të besnikëruar. Madje nga shpirtnësia e tij, me shpirtnësinë e tij kanë ndihmuar dhe jo pak mëkatar. Njerëz që kanë mashtruar duke paraqitur veten si allergji në alle të paqenë. Kanë gënyer veten se ja kanë merrur medit. Përkundrazi, medi ka një intuit të pakrahasueshme, fenomenale, që i lexon njerëzit që me shikimin e parë. Dhe i ka ndihmuar dhe u ka bërë halal ato pak apo shumë para që u ka dhënë, por i ka ndihmuar dhe këta të keq për diçka tjetër më të madhe, për të reflektuar sa të pak për moralin, për ndershmërinë dhe për dinjitetin e tyre. Me biznesin e tij, Muhamet Malo udhëheq nga parimi, pas humbe nuk fiton, kurse në moralin e tij e udhëheq parimi human. Ndihmon nevojtarët, por në për të dhënë paqe shpirtit të tyre, që të gjesh paqen tënde dhe të marrësh bekimin e Zotit. Urime, miku im, për nderin e madh që po të bëhet. Ti dhunon shumë nga pasuria dhe nga shpirti yt, por kjo që po merr sot nuk ka dhuratë, por një vlerësim i madh dhe të rëndësishëm merituar për bujarinë dhe zemërgjësinë tënde fisnike. Zoti ndriçoft mendjet dhe shpirtrat dhe shumë të tjerëve të ndjekin rrugën tënde. Po të kishim mes nesh më shumë Muhamet Malo, do të kishim më shumë paqe mes njerëzve, më shumë mirësi, më shumë dashuri, më shumë humanizëm, më pak nevojtarë, më pak shpirtra të vrarë dhe më pak trishtim. Me më shumë burra të tillë do të kishim një shoqëri më humane dhe më optimiste, do të kishim një Shqipëri shumë më të mirë. Urime, mikurim, gëzuar ditë lindjen, jetë të gjatë dhe të lumtë për ty e familjen tënde, por edhe për të gjithë ata që marrin shpirt nga shpirti yt dhe nga misioni yt fisnik që me shpirt të pastër ja kanë arkuar vetes. Shtoj për të ndarë diçka me ju, profesor doktor Besnik Gjongecaj, ish ministri i arsimit dhe i shkencës, ish rektori Universitetit Bujqësor të Tiranës. Unë kam një arsye personale, pëse duhet të them dy fjalë për Metin, dhe ta uroja ta falenderoja të në këtë ceremoni. Në vitin 2007, Meti më ndihmoi që unë të botoj një libër për arsimin e lartë, për reformën e arsimin e lartë dhe në universitetet. Ishte një kohë shumë kritike, dhe vetë libri ishte kritik, sepse libri kishte një përmbajtje, një frymë kritike ndaj qeverisë, kërkonte të binte politikanët, dhe të shtynte qeverinë që të ndodhin ndryshime dhe reforma të thella në sistemin e arsimit të lartë dhe të universiteteve në Shqipëri. Shkova tek Meti një ditë dhe i thash, Meti, dua që të më botosh të libër. Para se ai të përgjigjej, reagova më njëherë dhe i thash, dëgjoj Meti, ky libër është kritik ndaj qeverisë. Dhe ndoshta botimi ti mund të futë se dhe ty në të lashe. Më pa, shumë i qetë, dhe përgjigja e ti ishte, dëgjo Besnik, më mirë se sa ju universitarë dhe profesorë të universiteteve politikanët, është e pa mundu që politikanët dhe qeveritarët të njohin më mirë dhe të njohin më mirë zgjidhjen e problemeve në universitete. Libri do votohet, më tha, dhe libri u votua. Por që nga jo ditë, nuk kam haruar një gjë, dhe nuk e haroj asnjëherë. Meti i kishte dhe i ka të dyja, zemrën e madhe dhe vizionin, një vizion të shkëlqyer për situatën në Shqipëri, për problemet dhe mënyrën e zgjidhjes së tyre. Një vizion të thjeshtë, të qartë, të drejtë për drejtë. Unë dua që t'i uroj Metit dhe familjes ti, gjithë mirat, dhe njëkohësisht sukses në tejshëm, të më tejshëm, në misionin e ti, human dhe patriotik. U falenderoj. Tani do të flasim për rolin e misionit diplomatik për pashe dhe prosperitet, si dhe për rolin e misionarit të pashes Muhamet Malo. Ftoj doktor Shefki Hysën, kryetar i misionit diplomatik për pashe dhe prosperitet. Yeah.
Faleminderit të gjithëve për këtë mikpritje kaq të bukur. Mikpritje tradicionale shqiptare. Desha t'ju sqaroj dy gjëra shkurt se kush është misioni diplomatik për paqe dhe zhvillim që nderon sot një mik kaq të madh si Muhamet Malo. Ky mision e ka zanafillën që në vitin 1952 nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur Eisenhower i madh, ish general i luftës ditë botërore, që në poshtë Hitlerin shpalli kandidaturën për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me lëvizjen Peace and Prosperity, paqe dhe zhvillim, fitoi zgjedhjet dhe u bë një nga presidentët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për 8 vjet radhësi. Këtë mision ne kemi marrë po nga një figurë tjetër e shkëlqyer, si Richard Holbrook, ish ambasador i shquar amerikan, i cili i ka dhënë këtë formë që ka sot Ballkani me punën e tij. Pra, atë që bëri Eisenhower duke mposhtur Hitlerin, Richard Holbrook arriti të mposhte makinën luftarake të Miloševićit dhe nderoi pleqëtan të Kosovës, duke u kryuar mundësinë që sot të kemi një shtet të tillë të barazvlefshëm me cilin do shtet në Evropë. Pra, është një mision që vërtet nderon figura dhe personalitete botërore. Dhe të tillë e kemi midis nesh edhe doktor Muhamet Malon, misionar paqe. Ne kemi nderuar para disa kohësh me titullin misionar paqe, shëlltar nderit të këtij misioni, për ato vlera që i përmendën gjithë parafolësit, për ato vlera që ju janë njëfti më mirë se sa ne. Figurat të tilla janë të ralla në Balkan, për ka ardhë koha që edhe Shqipëria, si vënd paqe, që ka prodhuar gjithë kohëra paqe, që nuk i ka shpallur kujt luft dhe nësot, të prodhoj edhe figurat të tjela të kësaj natyre, të marim si model figurën e misionarit të paqes Muhamet Malo. Prandaj, për vlerat e ti si misionar, për ato vlera humanitare që i shpalosët ju sot këtu më mirë se sa ne, ne i propozuam edhe Akademisë së Paqes Botërore të OKB-s për t'i dhënë një titull nga më të nderuarit, titull nga më prestigjozët, që është një doktoraturë honoris causa, me të cilat vlerësohen personalitetet më të larta të botës, të cilët punojnë në çdo cep të globit për t'u ofruar paqe, për të mposhtur vështirësitë e botës, për të krijuar vatra ku ka vetëm familje të qeta, ku ka nuk ka kriza, ku ka vetëm mirësi, si ajo e parajsës që thonë librat e Zotit. Muhamet Malo është vërtet një figurë e tillë. Ju shpalosët figurën e tij si sportist. Gjithkush nga ne e di se sportistët, artistët janë ambasadorët e parë që lidhin popujt. Shpeshherë luftrat janë poshtur vetëm nëpërmjet sporteve. Ju e dini fare mirë se maratona dhe maratonomaku ishte lajmëtari fitores, pra ishte një sport që sot është një ndër sportet më të përhapura në botë dhe tregon se sportistët janë vërtet njerëzit që u sjellin lajme fitores, u sjellin lajme nga më të mirat të paqes njerëzve të komunitetet të tyre. Për këto vlera pikërisht që është në shërbim të komunitetit të tij, është në shërbim të njerëzve në nevojë, është në ndihmë të institucioneve që ndihmojnë njerëzit në nevojë, pikërisht për vlera të tilla i kemi propozuar Akademisë Paqes për ta shpallur Muhamet Malon si doktor honoris causa në leadership, edukim dhe menaxhim, sepse është lider në fushën e sporteve, sepse është menaxher i mirë në fushën e sporteve dhe sepse duke drejtuar federatat sportive disa herë ka krijuar një brez, ka edukuar një brez të rinj sportistësh. Pra, jeni ju sportistës, sepse sa shoh janë shumica sportistë këtu që e njihni më mirë se kushdo vlerën e sportistit Muhamet Malo si misionar paqe dhe si figurë që e meriton vërtet respektin e Akademisë Botërore të Paqes. Kush është personaliteti që e drejton këtë akademi dhe ka ardhur sot të nderoj doktor Muhamet Malon? Është një nga figurat më të shquara të botës së paqes. Ne të gjithë kemi mësuar në libra për Gandhin e Madh. Është një ndër pjesëtarët e familjes së madhe të Gandhit.
është dhe të vjetnit sot të botë që përfaqëson filozofinë e Gandhit, doktor Madhu Krishan. Doktor Madhu Krishan, në përmjet Akademisë së Paqes, bashkë me bashkëpunëtorët të tij të shkëlqyer, që janë figura personalitete botërore, trajnojnë mbi 30 deri në 50.000 misionar paqe në vit, të cilët shkojnë në çdo qytet të globit për aty ku ka katastrofa, aty ku ka gjithmonë probleme, kriza politike e tjera e tjera të kësaj natyre, për të qetësuar dhe për të sjellë fatra të qeta për familjet e botës. Pikërisht me të tillë njerëz, me të tillë personalitete, siç është edhe doktor Madhu Krishan, bashkëpunon ai në çdo qoshe të botës. Ka dhe një arsye më shumë pse doktor Madhu Krishan ndodhet sot midis nesh. Jo vetëm si pjesëtar i familjes së Gandhit që sjell mesazhin e paqes kudo në botë, por edhe për faktin se është njeri i bekuar nga nën Tereza, kjo shenjtore e madhe shqiptare, që deri pak kohë më parë ne nuk ja dinim vlerat, ato vlera që ja kanë vlerësuar bota që në vitet 80, ja kanë vlerësuar presidentët amerikanë, ja kanë vlerësuar udhëheqës botërorë, ja kanë vlerësuar Vatikani dhe shumë institucione të tjera të fesë. Nën Tereza e ka bekuar këtë njeri që të përcjell mesazhet e paqes, edhe mesazhet e saj, kudo në çdo qoshe të botës, e ka mëkuar me qumësht si pas traditës shqiptare, duke bërë një përshesh dhe para gjithë bamirëve të botës e ka ushqyer veçanërisht duke i thënë të përcjell mesazhet e paqes edhe në vendin e saj në Shqipëri. Pikërisht, edhe si një nga dishepujt e nën Terezës, është sot midis nesh doktor Madhu Krishani, me idenë e bukur për të respektuar një njeri të mrekullueshëm si Muhamet Malo, që është edhe ai një model si modeli nën Terezës, si modeli i Ibrahim Rugovës së Kosovës, si modeli Pjetër Arbënori, shqiptar, i cili luftoi gjithashtu për paqe në kohën e vet. Ftoi doktor Madhu Krishan për të respektuar zotin Muhamet Malo. I give all honor, all glory, and all thanks to Almighty God, God the Creator, who has created the whole universe and created we all human beings and kept us in different locations of this earth planet. Dua t'ja falënderimet e mia Zotit, të krijuesit të gjithësisë, ai që na ka sjellë këtu sot dhe ai që është në çdo qytet të botës. As you have seen this logo of our academy, Academy of Universal Global Peace, down below we have mentioned one God, one Savior, one globe, one nation. Siç mund ta shikoni në logon ton, ne kemi përmendur pak më poshtë logos, një Zot, një shpëtimtar, një glob, një komb. Everyone knows that we all have one universal God. We are created by one universal God. Të gjithë ne e dim që ne jemi të krijuar të gjithë nga një Zot universal. But then also in the earth we see that there are a lot of conflicts. Por gjithashtu shikojmë që në botë ka shumë konflikte. Between the boundaries, between the languages, ethnic group and among so many people. Për te kufive, apo grupeve etnike, apo për problemet e gjuhës. Our organization was established in the year 1985. Organizata jonë u themelua në vitin 1985. And for more than 30 years now we are doing this profession of establishing peace in the whole world. Dhe për më shumë se 30 vite ne po merremi me misionin ton për të vendosur paqen në gjithë botën. Today I would like to give my sincere thanks to our brother Dr. Shefki Hysa, who has opened a way for us to come to the land of Albania. Që më ka hapur rrugën që të vi në tokën e Shqipërisë. Today this occasion we have in two dimensions. Sot në këtë rast ne duhet ta shohim në dy dimensione. We never knew. It is a coincidentally it is so arranged that since we are going to Hungary tomorrow, so we thought of having this program today.
Dhe më qënë se nesër ne kemi një usim, një mision për të shkuar në Hungari, me nduam të mbajmë të program sot. So coincidentally, today is the birthday of our brother Muhamet Malo. Dhe sot për koincidencë është edhe ditëlindja e Zotit Muhamet Malo. So we would like to greet you from the depth of our heart. Kështu duam të të përshëndesim nga thellësia e zemrës. And we would like to wish you that all the blessing of Almighty God be upon you. Dhe të urojmë që gjithë bekimi I Zotit të jetë mbi ty. And what all things you are touching from your hand, all the works, everything, let that work be a great blessing for the whole humanity. Dhe shpresojmë që çdo punë që prek dora jote të jetë një bekim për gjithë njerëzimin. We never plan to have a convocation of honoring this degree to you today, but just because we are going to Hungary, maybe this is the divine will of God that today the program has been arranged to give you this honor of the Honoris Causa degree. Ne nuk është e kishim planifikuar ta bënim ceremonin sot, por ndoshta është edhe dëshira e Zotit që të bëj pikërisht në këtë ditë të shënuar për ju. So God is blessing you. Kështu që Zoti po ju bekon. It's a blessing of God. God has also acknowledged your all work, humanitarian work, philanthropies, everything, what all work you are doing, God is also acknowledging you. We salute you for your great work, what you are doing on this earth planet for the humanity. Edhe Zoti gjithashtu është një shenjë që Zoti e ka njohur edhe punën tuaj si njëri humanitar, si njëri bamirës, si një filantropist për gjithë mirat që keni bërë për njerëzit. I would like to thank you, who is the president of Albanian National Association of Wrestling. I would like to thank you, as he was also earlier, the president of Albanian Wrestling Federation. And also he is having so many various posts and positions in various organizations promoting the sports culture among the society, among the nation. It's a great privilege for us to come all the way here to give you this honor. Dhe dua t'ju përshëndes si president aktual I Shoqatës Kombëtare të Mundjes Shqiptare, gjithashtu si ish president I Federatës të Mundjes, dhe si qeni të angazhuar në shumë institucione dhe shoqata apo punë të tjera që bëni në kontributin që jepni për sportin. From last 30 years of our organization, we started with a small group of like-minded people, but now we have reached to more than 70 countries, 70 nations. We have our governors of Board of Council in 70 nations. Dhe akademin tonë kemi filluar me shumë pak njerëz, por me kalimin e kohës ne jemi rritur dhe jemi në 70 shtete të botës. The moment our brother Dr. Shefki Hysa, he recommended your name as per our procedural things, as per our administrative process, because we are registered, accredited under United Nations, under European Union, and also under USA, and also under many other intergovernmental organizations. We have certain procedures. We are also ISO 9001:2008 organization. So we maintain all the procedure. We have to submit this paper before the Board of Governors. So for you also, we had submitted on the recommendation of our Dr. Shefki Hysa. We submitted entire paper which was brought to us to our board of directors, our board of governors, which is held in New York. Our headquarters is in New York, in USA. 70 governors of the 70 nations unanimously have voted for you and you are selected for that. Duke qenë se organizata jonë është akredituar nga Kombet e Bashkuara, Shtetet e Bashkuara, Anglia dhe shumë institucione të tjera dhe organizata të tjera, ne kemi rreth 70 vende të botës ku kemi bordin tonë të drejtorëve nga ato 70 vende dhe në momentin që unë kam marrë propozimin për Zotin Muhamet Malo dhe ja kam paraqitur bordit të drejtuesve, 70 personat, përfaqësuesit të këtyre 70 shteteve në mënyrë unanime kanë votuar pro për dhënien e doktoraturës. So 70 countries governor has voted for you. 70 persona nga 70 vende ndryshme kanë votuar për ju. So let us all clap and give him the time. Today, as we all know, that on this convocation, yes, it is a we are
mainly promoting the peace culture and building up a transformed community of peace-living and peace-practicing community, a civilization in the world. Dhe sot në këtë ceremoni që përmbajmë sot, si mision kryesor ne kemi mësimin e paqes, se si ta duam, ta jetojmë dhe ta praktikojmë paqen. Because of the time constraint, I may not be able to address more, but maybe we'll be coming again, me and Dr. Shefki will be coming again, and we'll be holding in future lot of programs, training programs, so that many more people can be joined, many more people can be trained, and they can be a trainer to other trainers, so that more peace builder to be formed and to come into this transformed civilization of peace culture. Ndoshta për shkak të kufizimit të kohës sot nuk jam në gjendje të flas më tepër, por besoj se do të kthehemi së shpejti unë dhe Dr. Shefki për të pasur trajnime të tjera në lidhje me praktikimin dhe shpërndarjen e mesazhit të paqes dhe për të trajnuar edhe më shumë persona për këtë mision. In some other nations when we started about the peace culture through the sports also, we have got different topics, different branches. So many people were thinking how through sports peace can be established. Dhe kur kemi filluar punën tonë, ne dinim që edhe nëpërmjet sportit mund të arrihet paqja, dhe njerëzit na pyesin si mund të arrihet paqja nëpërmjet sportit. But sports plays a very vital role in peace culture, in establishing peace in the society, in the nation and in the globe. Por sporti ka një rol shumë jetësor dhe të rëndësishëm në mësimin e paqes dhe në përcjelljen e paqes tek njerëzit. It brings cohesiveness, oneness, unity among all the people, beyond the religion, beyond the language, beyond the culture, beyond any such kind of differences. It binds together all the people through the sports. We all know how the sportsmen are playing and what are the spirit and how they do that. Dhe sporti përcjell kohezion, unitet, bashkim tek njerëzit, pavarësisht për të gjitha ndryshimeve që mund të ketë mes njerëzve apo barrierave të gjuhës apo etnike, të gjitha ato i sjell bashkë sporti. And under a disciplined manner, Në një mënyrë të disiplinuar dhe të organizuar. And sports without team, nobody can win any sports, anything without the team building. Dhe pa ndërtuar një skuadër, asnjëri nuk mund të fitojë me anë sportit. So the leadership quality, what we are going to confirm in the degree today, with the leadership quality or in the management for making the sports as sports education as a vital role in the establishing of peace in the society. Dhe për këtë nevojitën cilësitë e leadershipit dhe të menaxhimit të sporteve, siç do të jepet edhe sot doktoratura për zotin Muhamet Malo, që janë disa cilësi që nevojiten shumë për të pasur sukses në sport. We are able to today, because this is all the academic way, we won't be able to deal here today in a very short span of time. We will come again for that. Po më qënë se kjo është një temë ndoshta pak akademike, nuk kemi kohë sot, po do të kthehemi sërish për të folur për këtë gjë. We teach that everyone, every peace builder, every trained person should bring minimum 12 people so that they should be trained and they should go and train to their respective area and bring more 12 people. Like this we started the process, and during the last 7 years our target was to build up around 30,000 peace builder in 1 year time, but we are getting the result. More than 30,000 we are able to build throughout the world per year. Dhe ne instruktojmë paqëndërtuesit ose paqëborësit tanë që gjithë të cilin nga ata të mësoj edhe 12 personat e tjerë si të jenë ata paqëbërës. Dhe 7 vitet e fundit ne kemi arritur targetin të arrim të trajnojmë 30,000 persona. Me gjithë të vitet e fundit ne kemi kaluar targetin tonë, bëjmë akoma dhe më shumë. So I know that now through this sports, the peace sports, there will be a very mega dimensional changes will be there in the society. Dhe e di që sot nëpërmjet fushës së sportit do të ketë një ndryshim mega dimensional në fushën e sportit. The conflict resolution can be done through the sports culture, through the sports, by establishing peace. Ndryshimi në sjellja e paqes mund të bëhet edhe nëpërmjet sportit, nëpërmjet negocimit me anë të sportit. In the coming days we will be learning more and more, and we all will become the peace builder. Në ditët në vazhdim do të mësojmë akoma edhe më shumë dhe do të bëhemi që të gjithë paqëborë. Without taking much of your time,
I would like to conclude over here. It's a great honor for me also to come all the way from India, from USA, from so many countries. Many countries they invite us because we have our branches in 70 nations. Many countries invite us for the convocation. But I always give priority to Albania because Dr. Shefki, he is my very close friend. His agenda, we are friends from past few years and we started working on this particular subject, peace and prosperity, from past few years. And in Albania also we could do a very remarkable and significant work among the top level leaders like Namik Dokle. We had conferred him the degree, honorary Causa degree, the doctorate degree, and also to Ilir Mehta, the present speaker, honorable speaker of the parliament, Bakhtiar Jayche, and so many other people. Last week we were there in Kosovo, and in tomorrow we'll be going to Hungary. So we would like to make every one of us to be a partaker and stakeholder of the peace building process. Dhe pavarësisht se duke pasur degët tona ku do në botë, mua më ftojnë shpesh të shkoj në shumë vende, por unë gjithmonë i kam dhënë prioritet Shqipërisë, duke qenë se me Dr. Shefki Hysën ne kemi punuar bashkë vitet e fundit dhe jemi duke zhvilluar këtë mision për paqe dhe prosperitetin, duke pasur të njëjtin mision së bashku. Dhe me anë të misionit ton kemi ndëruar shumë figura dhe personalitete si Dr. Ilir Mehta, Dr. Namik Dokle, Dr. Bakhtiar Zeçaj e të tjerë. And some more people, more eminent personalities. Dhe më shumë I know today there are many eminent personalities are sitting over here. We all have a shared responsibility for our nation. This has to come to the school level and the grassroots level. And the grassroots level people should understand what is the meaning of peace and how they have to do the peace culture. I know the director of education is also in midst of us. In coming days we will be working with him. The university chancellor, the university dean is here, the foreign ministers are here, many deputies are here. In the coming days we will have more close interaction and we will do the work in a very professional manner. Dhe besoj që edhe drejtori I Ministrisë së Arsimit, gjithashtu dekani I universitetit, president, deputetët që janë të ftuar këtu do të punojnë në ditët në vazhdim për këtë fushë. I give my thanks. Dua të falenderoj to the first person who declared Albania as independent country, Republic of Albania, in 1912, Mr. Ismail Chamaili. Duat falenderoj Ismail Chamaili, personin që ka deklaruar Shqipërinë të pavarur në 1912. I salute him. E përshëndet. Because of his efforts, we are now the Republic of Albania, an independent country. Albania has got very significant role to play in the whole world. Mother Teresa was from Albania. Though she worked for most of the time in India, but she was known as the ambassador of peace for the whole world. So from Albania we have to propagate the message of peace to the whole world. Let the whole world come to Albania and learn the peace culture from Albania and from Albanians. Shqipëria. I would like to thank Mr. Spartak Mohedin, the deputy over here. I would like to give my falenderit to Viron Bezani, the president of National Albanian Olympic Committee. My falenderit to Vladimir Jonas.
Gjithashtu falenderoj zotin Vladimir Gjonën, the sports director in the Ministry of Education of Sports. I would like to give my falenderoj to Agim Fago, the ambassador in United Kingdom. There are many, many people, many eminent personality to whom I have to say falenderoj. Every one of you falenderoj. Even those who could not come over here, to every one of you falenderoj. And at the end, I think it will not be sufficient if I don't say falenderoj to the Prince of Albania, Leke. Dhe besoj që gjithashtu nuk do të ishte plot kjo përshëndetje, po të mos falenderoj Princin Leka. All the wrestlers, the present wrestlers and the Olympic people, everyone, I would like to give you falenderoj. Dua të falenderoj dhe gjithë mundësit dhe gjithë personat që janë në komitetin olimpik. In the coming days we have a very greater role to play. Në ditët në vazhdim ne do të kemi një rol shumë të rëndësishëm për luajtur. Shall we all join with the sportsman spirit? Dhe të bashkohemi gjithë me shpirtin e sportistëve. At the end I would like to just request only for one thing. Dhe do doja t'ju kërkoja vetëm një gjë. For the peace we hold on our hand together. Të bashkojmë duart bashkë të gjithë për paqen. So whoever those who are sitting together, just hold on your hand next to next. Bani duart së bashku. Next to next, just like this. Come here. Doktoraturën të kësaj natyre ka marrë nga Oxfordi, ish në 1475, ish kryepeshkopi i Anglisë. Pastaj këtë traditë e mori në Universiteti Harvardit dhe me radhë ka marrë shumë universitete. Por një doktoraturë e kësaj natyre në Akademia e Faqes OKB-s është më shumë se sa doktoraturat e tjera, sepse është doktoraturë që njihet në radhë parë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Qeveria Federale. Njëhet nga Ministria Përkasi e Shtetet Bashkuara, njëhet nga OKB-ja dhe nga shumë organizma të tjera në Shtetet Bashkuara që punojnë për paqe. Ka njëri veçant nga Anglia, me që ka qenë ambasadori në Angli, dhe njëri veçant ka nga Komiteti Evropian, plus njëri të tjera. Pra është një doktoratura më prestigjioze, e ka marrë president shtetesh, e ka marrë ministra, ambasador të OKB-s dhe ambasador të tjerë që punojnë në teren që punojnë për paqe dhe prosperitet dhe nuk kanë kohë që të studiojnë për shkolla, por ama atë eksperiencë që fitojnë shkollarët, këta fitojnë me punën e tyre kudo, në çdo qoshe të globit. Ja japim doktor Madhu Krishan për t'ia dhënë doktor Muhamet Malos. The power and authority which Almighty God has bestowed upon us, me,
as the founder and chairman of the Academy of Universal Global Peace. And also Dr. Shefki Hysa as the International Governor of Academy of Global Peace, who is also the Governor of Diplomatic Missions. On the basis of the resolution passed by the Governing Council of the World, by the governors of 70 countries, and also in the midst of all the eminent personalities, dignitaries, professors, the directors, the deputies, former ministers, and every distinguished guest, those who are seated over here, those who are witnessing this convocation. Dhe në pranim të gjithë personaliteteve të shuar që janë thot, drejtori, ministra dhe personalitete të tjera. And above all, in the midst of, in the witness of the holy angels of Almighty God. Dhe në gjithashtu në dëshmi të angjëve të Zotit. Myself, as the founder and chairman of the Academy of Universal Global Peace, and my friend, my colleague, Dr. Shefki Hysa, is conferring this doctorate degree upon Muhamet Malo. And as per the protocol, as per the procedure, above then the doctorate degree, of course the dean of the university must be doing that. There is no other degree. There is no other degree. So I take this honor and privilege to put it on his right side. Because till master degree and all other graduation, they put it on the left. So now, today, I am putting this thing to his right side as Dr. Muhamet Malo, and everyone will be addressing it as Dr. Muhamet Malo. Thank you. Good evening. Dr. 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 Un campo da tutti per il dottor Malo. Tu che dici se campo mia o campo chi, o campo zesca del Beo. Io ce ne ho 10 parte noi delle 10 che credano, ci devi passare un statino, poi edhe një pjesë për ditën që duke se a pasarë në shtetë. E kam marrë me gjithë kanë, me shqiptarë, duke se e këna hypë së këndër zemë. E da ditë e mërkosh, për e mërkosh, për e mërkosh, Përshëndetje gjithëve. I nderuar doktor Madhu Krishan, kryetari Akademisë Universale Botërore të Paqes, i akredituar NOKB, BE dhe SHBA, kryetar nderi i misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet, i nderuar doktor Shefki Hysa, kryetar i misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet, i nderuar Zoti Viron Bezhani, presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar,
i nderuar Zoti Vladimir Gjonaj, drejtori sporte dhe Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, të nderuar miq dhe dashamirës. Honorable Dr. Madhu Krishan, Chairman of Academy of Universal Global Peace, recognized by United Nations, European Union and United States of America. Honorary Chairman of Diplomatic Mission, Peace and Prosperity. Honorable Dr. Shefki Hysa, Governor of Diplomatic Mission, Peace and Prosperity. Honorable Mr. Viron Bejane, President of the Albanian National Olympic Committee. Honorable Mr. Vladimir Gjonaj, Principal of Sports in Education and Sports Ministry. Honorable Friends and Benevolent. Do mi bërë një alanja 5 minuta, se erë të valjë. Përfitoj nga kjo rast për t'ju falenderuar nga thelësia e zemrës për besimin dhe vlerësimin që më keni dhënë duke më nderuar me pjesëmarrjen tuaj në akordimin e titullit Doktor Honoris Causa si leadership në edukimin e sporteve dhe menaxhim, propozuar nga misioni diplomatik për paqe dhe prosperitet dhe dorëzuar nga Akademia Universale Botërore e Paqes me kryetar Doktor Madhu Krishan. I would like to thank you from the bottom of my heart for the trust and appreciation given by honoring me with your presence in the allocation of the title Doctor Honoris Causa in Sports Education Leadership and Management, proposed by Diplomatic Mission, Peace and Prosperity, given by Academy of Universal Global Peace with Honorary Chairman Dr. Madhu Krishan. Të nderuar miq, sot më shumë se kur ndihemi motivuar për të qenë një misionar paqe në Shqipëri dhe kudo në botë ku ka kriza varfërie dhe kriza varfërie dhe kriza humanitare. Në kohët ku jetojmë, kemi nevojë të rrisim cilësinë e virtytit. Kemi nevojë të përcjellim konceptet e domethënies së qenies njeri, që është dashuri, bukuri, virtyt dhe paqe dhe mençuri. My honorable friends, today more than ever, I'm highly motivated to be a missionary of peace in Albania and everywhere in the world where there is poverty and humanitarian crisis. These times we are living in, we need to increase virtue, we need to conduct the concept of significance of being a human, which is love, beauty, virtue, peace and wisdom. Për të sjellë paqe të tjerëve, duhet ta kërkojmë dhe ta gjejmë më parë brenda vetes tonë, sepse nëse nuk kemi mirësi, dashuri dhe harmoni brenda vetes tonë, nuk mund të përcjellim mesazhe paqe tek njerëzit. Dashuria, paqja dhe prosperiteti nuk mund të arrihen thjesht me fjalë. Paqja është dashuri, përkushtim, besim, durim dhe mirësi. Qartësia e mendimit me zemër dhe mençuri. Ne duhet të aspirojmë për një qëndrueshmëri shpirtërore, tolerancë dhe harmoni, duke sfiduar të keqen, egoizmin, duke transformuar egon në ambicie dhe mençurinë dhe drejtësi. Bringing peace to the others, we must at first seek to find it inside ourselves. Because if we don't have kindness, love and harmony inside ourselves, we cannot conduct peace messages to anyone. Love, peace and prosperity cannot be reached simply by words. Peace is love, devotion, trust, patience and kindness, clarity of heart thinking and wisdom. We have to aspire towards the spiritual sustainability, tolerance and harmony by challenging evil, selfishness and transforming ego into ambition, wisdom and justice. Vetëm nëpërmjet këtyre vlerave, duke i pasur vetë më parë, atëhere ne mund t'i japim paqe të tjerëve ndërmjet dashurisë, dialogut dhe tolerancës. Dhurata dhe pasuria më e madhe që ne mund t'i lëmë trashëgim fëmijëve tanë dhe brezave të rinj janë dashuria, respekti, toleranca dhe mirëkuptimi me të tjerët. Only through these values, disposing them at first in ourselves, we can offer peace to the others through love, dialogue and tolerance. The greatest gift and fortune that we can leave as inheritance to our children and the young generations are love, respect, tolerance and understanding each other. Populli shqiptar është pasardhës i pellazmëve dhe i lirëve. Populli i Nën Terezës, që çuditi dhe mahniti botën mbarë me humanizmin e saj universal. Ne të gjithë jemi shumë krenar për të. Populli ynë është shquar për tolerancën, bashkimin, harmoninë dhe ndërsjelljen e përbashkët fetare. Në gjurmët e Nën Terezës, të kësaj trashëgimie dhe besimi në Zot,
Të gjithë ne duhet të vëmë në jetë të bashkëpunojmë dhe të impletojmë dashurinë njerëzore për paqe universale botërore. The Albanian people are descendants of Pelasgians and Illyrians, people of Mother Teresa, who amazed the whole world with her universal humanity. We are all very proud of her. Our people are famous for tolerance, union, harmony and common religious reciprocity. In Mother Teresa's footsteps of this legacy and faith in God, we all must actualize, collaborate and implement human love for universal global peace. Unë sot vlerësoj për meritat e mia në veçantë si sportist, si leadership në edukimin e sporteve dhe menaxhim. Natyrisht që ky titull do të më japë më tepër përgjegjësi. Dije se sportistët, një lloj si artistët, janë ambasadorë të kulturës midis popujve, janë misionar paqe dhe bashkimi që në kohët e lashta, kur u zhvilluan lojrat e para olimpike dhe sportet. Today I am appreciated about my special virtues as a sportsman, as sports education, leadership and management. Naturally, this title is going to give me more responsibilities. As we all know, sportsmen, the same as artists, are cultural ambassadors between nations, peace and union missionaries since the ancient times, when the first Olympic Games and sports were realized. Sot, në rolin e njeriu leadership, unë nderohem nga 70 shtete, nga një institucion botëror që i përfaqëson këto shtete nëpërmjet kryetarit të këtij institucioni, personalitetit të quajtur Dr. Madhu Krishan, i cili është pasardhës i familjes Gandhi, një prej familjeve më të quajtura, prisi dhe urëfyese shpirtërore e Indisë dhe bar njerëzimit. E falenderoj nga zemra Dr. Madhu Krishan, Zoti e bekoft. I premtoj doktorit Madhu Krishan se së bashku me ju, miqtë e mi, do të jemi promovuesit e humanizmit, dashurisë dhe respektit të paqes dhe unitetit, duke pasur si udhërrëfys Zotin, të vetmin rregullator në univers. Faleminderit për dashurinë dhe besimin dhe vëmendjen tuaj. Today in the leadership role, I get honored from 70 nations, from one world institution that represents these nations, through its chairman, the remarkable personality, Dr. Madhu Krishan, descendant of Gandhi family, one of the most famous head and spiritual guide of India. I thank from the bottom of my heart Dr. Madhu Krishan. God bless him. I promise to Dr. Madhu Krishan that together with you, my friends, we will be the humanity, love, respect, peace and unity promoters, having the guidance of our God, the only regulator in the universe. Thank you for your love, trust and attention. Të nderuar pjesëmarrës, në emër të gjithë juve, unë ju uroj jetë të gjatë doktorit Muhamet Malo në përmbushjen e tij, në përmbushjen e misionit si leadership në edukimin e sporteve dhe menaxhim. Sot kjo ditë ka që shënuar përdor me 57 vjetorin e ditë të lindjes. Juftoj të gjithë për një seancë foto me doktor Muhamet Malo, dhe më pas do të jemi të gjithë së bashku në balkonin e Dandit për një drek që të kalojmë disa momente miqësore në dashuri dhe respekt me njëri tjetrin. Faleminderit gjithë.